Nëse sulmohet Kosova në një çmenduri ekstreme të fundit të Vučićit, atëherë 40 aeroplane F-16C prej avionos nisen momentalisht. 40 aeroplane 32, 35A nisen njëkohësisht, do të thonë 80 aeroplane. 20 Eurofighters të Italisë që në kuadër të NATO-s nisen menjëherë. Brigada 82 të parashutistëve amerikanëve niset menjëherë. Brigada e parashutistëve italiane, e cila është në kuadër të NATO-s, niset menjëherë. Do të thonë kjo brenda 2 ore. Po. Brigada e 5 e motorizuar nga Bari niset menjëherë, do të thonë i duhet një 7 tetor derisa të mrinë. Brenda 2 ore Serbia nuk do të ketë më ushtri kur asnjëherë. Le të provoj, do të bindet. 2 orë. 2 orë. Dhe mbi dhe për 2 orë do të ketë 100 aeroplana mbi kokë. Nuk do t'i punoj asgjë, asnjë mjet komunikues.